pak. Ky është agron Rama së bashku me bashkëshorten Evelina dhe vajzën e vogël. Për i vite është të martuar, ata kanë edhe një vajzë pak më të madhe. Të dy prindrit nuk kanë mundur kur t'i shprehin me fjalë dashurinë vajzave të tyre. Ata nuk mund të flasin e për të komunikuar me të tjerët, përdorin gjuhën e shenjave ose edhe të shkruarin. Ti punon? Punon? Veç kësaj, këtë çift përballet edhe me kushte të vështira ekonomike. Në shtëpin ku ata jetojnë ka lagështirë, gjë që rëndon kushtet veçanërisht për fëmijët. Burri i shtëpisë punon herë pas here në të zezë, por kjo nuk mjafton, edhe pse nuk e than dot me zë, kushtet me të cilat jetojnë flasin vet dhe na lan të kuptojmë se ky çift ka nevojë për ndihmë. Të shpërngulur nga fshatrat e thellë të Tiranës, çifti jeton me qira në zonën e Shkozës dhe pret një dorë të shtrirë për të vijuar jetën.